Jemi me të gjitha ta që janë aktiv, punojnë pa fund dhe ju e dini që ata i bojnë disa kartolina shumë bukra, që nësë kemi nevoj me ble kartolina koti, po i blejmë disa kartolina pundore që sigurisht për pas që ndë bukra ndë punume nga një komunitet i personave të jashtëzakonshëm. Si për shembull Medina Surdullin që unë sot e kam në studio dhe është kënaqësi të të kem në studio Medina. Faleminderit shumë Medita. Je që si jem nga që më kini oftu në studio, kështu që të falmeraj shumë për zamërsesht. Shpirti jam. Edhe me mu në studio është Riada Stanovci, që është me profesion psikologe, punëtore sociale në Down Syndrome Kosova. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjetë Medita, faleminderit shumë për ftesën edhe për përkrojen e vazhdueshme. Knatësia po me punu në Down Syndrome Kosova, njerëzit matë sinqert, kërkush nuk gënjen, shumë lezet është. Është knatësi, kemi kolekt bashkëpunime shumë të mira, qoftë me kolekt në, do me thonë edhe me antartë me persona tonë, me antartë me sindromë në Down, është një knatësi e veçantë me qenë pjesë e kësa organizate, për shkak se jemi punoj me një organizatë ku bëhet një punë shumë e mirë. Mirë, tash është fund viti, fillojnë dhuratat, antarët e shoqatës Down Syndrome Kosova i bojnë vetë kartolinat. Ne për vetë ju kemi pas në studio dhe ato pastaj i ofroni për persona tjerë. Ne mund t'i blejmë, mund t'i urojmë njerëzit tonë me kartolinat e Down Syndrome Kosova. Që sa vjetë punën një aty, Riada? Unë Down Syndrome Kosova punoj qashe 3 vite, mirë po e dikon edhe rrët 2 vite kam punu si praktik, kam bo punë vullnetare praktikante, tutje masanej mes kom vazhdu edhe kom apliku kur është ha pozita si punëtore sociale. Më kam et një ndjesi e mirë si për vullnetare dhe kom vazhdu tutje. Ne kemi pas fest në studio me komplet Down Syndrome Kosova, kemi valzu, ka qenë atmosferë shumë e mirë, bile video është në rjetët tona sociale, por kjo energji është edhe brenda Down Syndrome Kosova, çfarë punohet? Brenda, për shembull ju personalisht, çfarë punoni në bazë ditore? Brenda organizatës është një energji shumë e mirë pune. Nëse më lejohet pak në me cek punën që bëhet në organizatë, shoqata ofron dy, do të thonë shoqata operon dy programe. Është programi për intervenimin edhe edukimin e hershëm dhe është programi ku unë punoj, programi për autonomi dhe aftësim profesional. Te programi i intervenimit dhe edukimit të hershëm marrin shërbim fëmijët prej 0 deri në 12 vjeç. Tutje prej 12 vjeqe të rriturit, marrën shërbim të programi për autonomia dhe aftësim profesional. Qka është shumë e rëndësishme unë sot me cej këtu është që organizata DSK Down Syndrome Kosova është organizata e vetme që ofron shërbime pa pages për personat me sindromën Down. E që tash së fundmi, në bashkëpunim me UNICEF-in, me një projekt, ne ofron shërbim, do të thonë kemi dalë pak a shumë jo vetëm për personat me sindromën Down, po tentojmë ofru shërbim edhe për aftësinë tjera të kufizuara në rrethin, do të thonë. Okay. Edhe nëse më lejohet me tregu se çka secili program çka ofron. Hajde po. Te programi intervenimi dhe edukimi të hershëm marrin fëmijët, personat me antarët me sindromën Down, marrin shërbim te fizioterapeuti, logopedi, terapisti i zhvillimit dhe ergoterapeuti. Me thonë, janë gjitha këtu shërbime që po besoj gjithë të sot e dinë sa kanë kostë të shumë pjartë, e në shoqatë të fronë pa pages. E sa persona me Down Syndrome janë pjesë organizatës juj? Vetëm qendrën Prishtinë, po, në qendrën Prishtinë që marrin shërbime janë rreth 67 fëmijë që marrin shërbim dhe rreth 34 dritur. E nëse e shohim në 5 qendrat e DSK-s, atëherë janë rreth 300 persona që marrin shërbim në organizatë. E keni hapni kafe? E keni pasni kafe në Prishtinë? Po. Diku te posta, nëse nuk gabohem. Te lokacioni i vjetër aty ka qenë. Okay. Po tash e kemi hapë edhe një në Mitrovicë. Okej. Okay. Tash në Mitrovicë kush po punon aty Medina? Kush punon në Mitrovica? Shkon ndonjëherë atje? Mitrovica është menaxhere Gjanes Beqire, i cili është menaxhme e qendrës Mitrovic, kështu që ai punon aty dhe ka hapjen e ceremonis që ka pas me koktel, bistro X21. Mirë, e a dini ju me përgatit macchiato espresso? Po. Ti ke mësu me Dina me përgatit espresso? Po, macchiato espresso amerikane. Edhe... Qka po përësitin ma shumë? Ma shumë po përësitin qajas. Qaja, ani, let qaja. Qfar qaja? Qaj lullave të ndryshme. Medina, sa është fështirë për juve me i punu këto kartolina? Kartolina që apo ta shë jeni mësu, e keni bo ujë këtë farë pune?
Kartolina tjonë ka duhet rritit, kurse ne e pënoj me shumë dashuri kartolinat, edhe kartolina tjonë pënim dore, edhe janë kartolina të ndryshme, tash për këtë vetë, që pënav, janë 2024. Për ndryshe, Medina din me bo fort mirë pazar. Kanë shku një dit në librarin Dukazini dhe kanë pas mishit kartolinat. Sa kushtojnë këto kartolina? 5 euro! Dhe të gjithë jam blini ka dollë fitim. Medina, 2 euro gjysë është një kartolin? Po, një kartolin. Ju i keni punu zbashko? Zbashko, bas me shukë edhe shukët e mija. Shumë bukra i keni bo? Praktikantat. Shumë bukra i keni bo? Po. A ka njerës të interesu? Po. Kudo që e gjenë faqën e Facebookit, ose faqën e Instagramit, da o së njërëm Kosova, edhe e gjenë elogacioni, ku vinë e përësisin kartolinat të ndryshme. A është dikush që të bënë shumë nervoz ty aty, që nuk i merve shkryt kërqysh? Ja. A je sigurt me din? E sigurt jam, 100%. Qa të bënë ty nervoz shumë? Kërka, së më bënë nervoz, si. Po a i diçka që të pelqen të njerëzit në përgjësi? Ja, është? Mu pëlqen kret të njerëzit. Ski, kur gjo që të bënë nervoz? Ja. Është, Medina është prej një familjes që të gjithë Medinën e përmendin, gjithë familja, Medina. Nuk të kanë lasdru, jo? Ja. Jo. Jo, Medina ta ja pa të ndjenjen që jetu ecë me një VIP, ma herët nga kur mbrejtëm, dhe me thonë gjithë i dyte që ish në tukazin e përshëndetje Medina. Medina. Medina e famshme. Medina, pëse s'pë bën një kong? Një kong, për s'pë di sfere. Një kong të mirë me bo, na e lëshojmë të në radio. Ah, hej. Mendoje? Mendoje si mundësi. Po, Riada, këto kartolina, të gjitha ata që po na ndëgjojnë dhe që i bashkan gjiten, pse është e rëndësishme mi u bashkan gjit, me i ble këto kartolina fillimisht tregona, e pastaj adresën ku? Atëherë për neve është shumë e rëndësishme me i ble këto kartolina, për faktin se to ardhurat që gjenerohen prej shitjes kartolina shkojnë për shërbime që ofrohen për persona, dhe me thonë, për shoqatë Down Syndrome Kosova. Si lokacion ku mund të një menagjet është që qyshe tha dhe kolegja Mahiret Medina është që në faqen Facebook ne i kemi kontaktet gjitha, mirë po nëse dikush shprej dëshirën me ardhe me i po kush po i punon, sa me dashuri punohen, sa bukur, çfarë pune e mirë shkon të nanë organizat, atëherë në kuadër dhe me thonë të zyreve të tona në pejton për momentin, e kemi edhe punëtorin e kartolinav, ku aty punohen bashkë, aty mërët më bo për rësia, më bo për gjevja dhe gjitha, po përveç aty pra edhe në përmjet numret kontaktet. Cili është numri i kontaktit që dikush? Numrin e kontaktit muim e kemi në Facebook. Okej, okay, në Facebook. Down Syndrome Kosova, Kosova në Facebook i kanë gjithë ata. Po, aty janë gjitha informacionet krejt muim me u bë porosia aty. Okej, okay, shumë mirë. A janë më shumë të interesum kryesisht bizneset, individ, apo si porosisin nga historia? Tash më shumë i kemi së fundin, domethënë, çka vlen me cekë është punëtoria kartolina është aktive gjatë gjithë vitit, domethënë, nuk është vetëm festa, po fokusin më tepër e kemi te festat. Sa këmrime pa me e për cilë bashkarisht me punëtorën sociale të Zenmakvire që punon aty e kemi pa që kryesisht fokusi është e bizneset, e banka që në të po dhe ministrit shumë shpesh bojnë përësit në ndryshme. E pse jo një kartolin ka zbukur me pas, ndështa për një individ mundet me qenë shumë e thjesht, po që për shoqatën kur të mlidhen, gjenerohen të ardhëna që ndihmojnë me ofru shërbimet. Okej, okay, atëherë për gjithë juve që po na ndëgjoni, Down Syndrome Kosova është faqja. A hyni aty keni edhe kontaktet, sidomos nëse jeni biznesi, mundeni me porositë. Më shumë ose Facebook. Ose Instagram ose Facebook mund porosisni më shumë kartolina dhe për fund vit ato kutit dhurata që i dërgoni për miqt, klientat, partnerët e juaj, atëherë i bashkangjitni edhe një kartolinë që edhe përçon mesazh shumë të mirë se ti me blerjen e një kartoline i ke mundësuar shërbim një personi me Down Syndrome. Unë ju falenderoj shumë që erdhët në studio. Faleminderit shumë juve për ftesën. Medina, një kong. Një kong, o valoj speciale s'ko menu. E kur dën me mendu ku të përfundojmë programin, ha? Sa është dush me ma gjithë kongën? Sa është i të zemrën, Juliana dhe Luizi? Luizi është. Okay. Prit, dëgjoj pak. Prit. Po ta lë të rrafën, që ta putësh frikën, ose mbyllin të dy sytë e një rikën. Meri ti me vete, fjallët dhe muzikën, se dë gjitha këngët kanë shtatë nota. Ora jo që mbeti, si një kujti, është kë motiv, ha, jo ka që të mongë të ndi përshirë.
të si. Ka me dit me djerë, ku nuk e më ti. Kush për dërë që gjamë të i, for të mi. Arë visja jo dhe më dhe fasoj. Ko aty sekretin do të hajde. Sa e shite, zemrën unë se di. Kush janë shokë që i përshëndesin për momentin që vëna ndjekin? Si do mas, ja, shekra. Hajde, shoqe. E përshëndes, si do mas... Afrohu të mikrofoni, zotë, s'po në dëgjojnë. Mas pari e përshëndes, më të më temë një talti, Shqipën, edhe Zondrën. Edhe një për që kam atje një tali, edhe dy një për që kam këto, edhe kunatat, edhe vlasnit e mi, edhe mamen. Në i simpatia, diçka s'do me përshëndet. Ek se kanë. Personale është. Opa! Zoti madhe, a e di që unë ju kom të gjutë, ju kom të regu të gjutë zve kretë simpatia të mija. Me të një apimojnë personale. Që njerës të menqëm, me majnë personalisht unë i flasë të tona. Ama këtu jo private, a din? Po janë private, pra, janë. Vishë një shok ju i tina pa të regu këtu kretë. Ka në ka simpati ku shë bënë nërgazë? Edhe Medina ka tregu. Mithën e kam nga një marë. Shohen videot e vjetra, filon. Po, ma mirë. Medina, Rioda nga Down Syndrome Kosova. Kur shkoni atje, ose hapni faqet e Down Syndrome Kosova, ju keni një katalog. Brenda këti katalogu, ju mund të zgjidhni kartolina të punume nga të gjithë personat me Down Syndrome Kosova. Ju blini një kartolin dhe ju në përmjet blerjes një kartoline ju ofroni shërbim gratis të gjithë personave që janë pjesë e kësaj organizate. Faleminderit, Rioda. Faleminderit shumë. Faleminderit Medina që erdhe. Më nxit gjeta më të pas në studio, po erdhe më në fund. Okej, kaç kishim për këtë pjesë. Faleminderit, kënaqësi u shkoft mbar. Faleminderit se sot i kemi një trajnim. Çfarë trajnimi keni? I kemi një punëtori që i nga të ema ta sënë diri ka shkurti me 23 dhe me 24. I këto që na e kemi një trajnim edhe nga me vazhdu prapë. Qëfar trajnimi keni me bos? Po, Medina po të regon që jemi të mbajt një trajnim për personat me sindromën Down, aftësit për jetë, me thonë, aty po bojmë punë aktivitetet ndryshme, edhe unë dhe Medina jemi pjesë të trajnimit, kështu që po të regon që na duhet me vazhdu të. Am prit një kafe në Mitrovic, ta organizojmë një ditë marrë me pini espresso. A, për mëj, pa problem. I shkon një arsye që me shku se na jemi konë të hapja veç, masanina nuk i kemi pas përshkak të angazhime Prishtin, s'na u dha mundësia me ndo me kohë me shku prap, po që na jep një arsye shkojmë bashkë edhe pim kafe. Jo, okej. Okay. Je mirë se ardhën në Mitrovic edhe pim kafe bashkë. Unë kam me bo espresso. Ah, pas këtë me pi espresso. Unë shërbej atë ditë. Okej, unë po shërbej atë ditë. Na harru me tregu që aty na punojnë antar persona me sindromën Down tjerë. E kena shok shoqë edhe atje. Kësa herë e mujë me shkovish me pikofe. A dit ju japim pushime, unë shërbej, që ashtu është ideja ekipës. Oke, në regull, atë që ashtu pja voj. Mirë dita, Medina, që farë njështë me pi? Vikë shtu dhe u marë përësit. Makja ato me një zemre, bëja të. Falim derit Medina Surdulli, që është e jarë zakonshmë, është figura ma e përfaqësimin, ndoshta përfaqësimin ma denjë e bën Medina për gjithë Down Syndrome Kosova. Shumë e zonja, dhe me thonë, të regoni shambë. Ka shtë zonë, ndoshta të shkathët i kemi të gjithë? Ja, asë njëherë nuk mi me thonë që diçka është e përgjithme, do me thonë se cilë është shumë individuale, diçka shumë individuale. Po, që më duke që kemi jetë shumë mirë me... Jemi shumë për Medinë, në kemi kolege të qendra në Prishtinë, me thonë, Medina është angazhume si asistente në program, po që edhe antar tjerë që i kemi të punësum, kur i bojmë vizitat e vendet e punës, marim feedback shumë pozitive dhe shumë të mirë, kemi shumë punëtorë, jam shembuj shumë të mirë. Faleminderit. Krejt çka na duhet është të çka të nkohen e përqojmë si mesazh është na mjaftoni mbështetje, një dorë me u ndihmu dhe arrin me tregu se cili potencialin e vet. Nuk po i fshehin ma në përshpi, apo? Fatmirësisht. Jo, sot shiqë. Kemi po shpresojmë shumë që kemi me ullë komplet kemi poshtë. Kemi ndryshu shumë. Po punojmë në drejtë. Mirë, faleminderit. Faleminderit edhe njëherë shumë juve.